është tillë. Institucionet shtetërore që kanë dyshuar aftësinë plot shëndetësore pra për të marrë lëndë drejtimin. Çfarë janë shprehur? Janë shprehur që ky njeri, pra ky individ nuk ka pasur asnjë lloj problemi. Dhe i kanë thënë që ky është ka integritet mjekësor të plot, fizik, psikologjik, psiqik etj etj etj. Që do të lëshuar zakonisht mjeku i familjes apo jo? Ndërkohë fali, më qeroj. Më lini. Ka ja, lëshuar nga mjekët specialistë të mërkuar nga shtetit të lejuar, të licencuar për të dhënë këtë gjë dhe të përcaktuar. Pra nuk lëshon do dëshmin për integritet mjekësor çdo lloj institucion. Janë të përcaktuar dhe kush i lëshon. Pra e ka me rregull këtë gjë, se ku merret. Pra, problemi është i tillë, shumë i qartë. Ky ka qenë i aftë, ka qenë rregull, ka qenë pasi probleme, ku e mori policia të drejtë? Policia bazohet mbi ato që lëshon institucionet shtetërore, apo bi vërtetimet, pra vërtetimet, vërtetimet a ka përruar në zgjone private, sepse institucionet shtetërore e kanë njohur të aftë dhe e kanë njohur që këtë pajisët në patent. Pra e kanë vërtetuar gjëne në korekte të psikike, psikologike, tjera, tjera të rastet në qarë. A që thjeshtë. Pra, pyetja është shumë e thjeshtë, po të bëja gazetari. Pse nuk janë referuar raporti mjekësor të lëshuar në institucionet shtetërore për aftësinë e një njeriu që ka lejuar të marrë patentin? Ka që thjeshtë, pse nuk referuar? Por çfikën vërtetimin që nuk ekziston as i ligj? Pra shumë e qartë që e gjithë kjo alibi bie, e vetëm gjë që mbetet është qartë që me këto alibi që bën, policia tregon që është e inkriminuar deri në gryk dhe vetë të këtë çështë. Po, edhe shpërndahet më njëherë për shtypin ajo Flet që e ka sjell familja. Mekanizëm. Po ke, po tani ju e dini atë se nuk është tash ne po bëjmë zbulime të mëdha, ne dimë që janë 10 raportale të cilat paguan nga qeveria dhe shumë të deklaruara që janë më qeveritare se qeveria vet. Nuk është kjo është një supermarket ka qenë lehtë, s'ka vënë më, po problemi pyetje e marrë edhe është që nga nxitimi i madh kanë shkatëruar tërësisht janë ligjore policinë e shtetit. Se policia e shtetit do t'i bëhet një pyetje tani nga studio juaj. Pse nuk i referoni për raportet mjekësore që me të cilin ka marr patentë? Ku është gjendur i aftë për ta marrë? Pse referoni, nuk i referoni institucionin shtetëror, po shpikni një vërtetim privat mjekësor që ekziston. Kaq e thjeshtë. Sepse besoj normale është që policia do të referohet institucionin shtetëror, apo jo, që kanë përgjegjësi, e për cilat japin mundësi që ai të ngas makinën, e të mos vrasë as mua, as ty, as tjetrën, që me pavësinë e tij psikologjike, nëse do ta kishte, nëse. Megjithëse edhe mjeku që ka lëshuar është kujdesur që të jetë në rregull me veten e tij, ka thënë me çegullim psiqike të papërcaktuar. Të papërcaktuar. Do të thotë bie që nëse ne kemi jemi mërzitur apo s'kemi qetur një natë mirë, kemi qenë të shqetësuar, ne hyjmë tek ata të papërcaktuar, po jemi të shëndosh.